Hidrovori Port Romanës, edhe pse me një moshë më të madhe se sa gjysmë shekulli, është duke punuar rregullisht, duke derdhur në det një sasi të përafërt prej 30 metrash kub ujë në sekond. Në stacionin e pompimit që zbraz ujin e ishkonetës në det, puna nuk ka pushuar për asnjë çast, teksa furnizimi me energji elektrike i këtij stacioni është i garantuar nga autoritetet lokale. Kjo kohë e trazuar ka sjell edhe dall këtë mëdha në segmentin Port Romano Bishtpall, pikërisht aty ku një argjinature vjetër, e cila shërben edhe si rrugë automobilistike, pengon vërshimin e detit në ishkënet, një territor ky që ndodhet aktualisht në nivelin e ujit të detit. Aktualisht Durrësi nuk ka asnjë rrezik për përmbytje. Kjo edhe për faktin se rreshtet e rrëmbyera për fat të mirë kanë zgjatur fare pak. Më pak se 1 kilometër në jug të argjinaturës gjendet kanali i ujërave të larta të spitalës, ai i cili në shtratin e tij mbledh të gjithë ujin që derdhet nga lartësia e Kodërvilës. Pak muaj më parë, ky kanal ju nënshtrua një operacioni pastrues dhe thellues të shtratit të ndërmarrë nga ana e bordit kullues. Por pavarësisht këtij aksioni, rreziku që mund të prodhojë ky kanal në rast të rreshjes të furishme nuk duhet nënvlefsuar. Aktualisht rrjedha e ujit është në kuota normale dhe as pak të rrezikshme, por gjithsesi ky kanal vjen të bëhet një kosh mbeturinash dhe banorët duan një sistemin përfundimtar të tij me shtrat betoni. Shumë probleme, ndotja e hajri i ndotur, vjen herë keqe. Po rrezik për mbytyes nga shirat, ka patur? Po, ka patur në një herë dalje kështu lart. Sa probleme është për komunitetin ky kanal? Po për këtu pastrua pa që shumë, po pastrua ta që është mirë. Po më parë, ka patur rrezik për mbytyes? Po edhe mundet këtë pasur, unë së di, po edhe mundet këtë pasur. Kishte rrezik, po s'ka për rrezik për mbytyes tani. A diku ishte rrafsh me urrën. Për mu gjenia e këti kanali nuk është e regullt akoma, kjo ka nevoj për investime, ka nevoj për ndryshime në gjithë strukturën e kanalit, ka shumë ndërtime që janë bënë bus kanalit dhe mund të bënë pastrimet e tyre, dhe shteti mos të veproj vetëm kur ka zgjedhje, për para zgjedhjeve dhe të hapi kanalit dhe të hapi objekte që duen bënë ndryshime të mëdhaje, ekonomike dhe për interes të popullit në radhë parë, këto kanale do të kufizohen, të mbulohen dhe të stabilizohen si mas rregullave si që ka Evropa, si që ka bota. Si banor i spitalës, a gjikoni të sigurt gjendjen e këtij kanali në rast të shirash të shumtë? Jo, nuk është i sigurt fare, pasi gjitha mbeturinat hidhen nëpër këto kanale, gjitha derdhe në këto kanale janë nga gjitha llojet e mënyrave që përdoren, populli nuk ka arrit akoma kulturën që duhet, që në këto kanale nuk do të hidhen mbeturina as fekale. Në këto kanale hidhet vetëm ujrat, edhe ujrat e zeza do të ishin të kontrolluara. Kur bie shi këtu bëhet maunjat të mbushet me bidona. Pra kanali sjell shumë papastërti. Si e shikoni provet? E njëjta situatë paraqitet edhe në kolektorin e Shkozetit dhe atë të Ishkonetës, ku rrjedha e ujit vjen të jetë në kuota normale dhe larg nivelit që kërcënon komunitetin. Nga ana tjetër, një ditë më parë, përmes një interviste ekskluzive për Adrianet, shefi i emergjencave civile në prefekturën e Durrësit, Artur Legbello, nënvizoi se janë në monitorim të vazhdueshëm shtretrit e kolektorëve, rezervuarëve, përrenjve dhe lumenjve që gjende në territorin e qarku Durrës-Kruj.